Tërmeti i datës 26 nëntor që përshkroi vendin ton nuk ka kursyer as institucionet e kulturës. Muzeu Historik Kombëtar mbyllet pas një urdhri të dhënë nga Ministria e Kulturës. Ndonse, nuk është bërë asnjë njoftim publik paraprakisht, puna gjatë këtyre 20 ditëve dhe frekuentimi i këtij institucioni nga ardhësit ka vazhduar normalisht. Madje edhe gjatë ditës së sotme fëmijët e një prej shkollave nëntëvjeçare në Durrës kishin ardhur për ta vizituar këtë institucion, për të kaluar sadopak traumat e tërmetit. Mësuesit të gjendur të papërgatitur vazhdonin që të pyesnin se ku mund që t'i çojnë fëmijët për të kaluar disa orë argëtimi, derisa një nga punonjësit e institucionit me dyert të mbyllura i sqaron se muzeu do të hapet vetëm kur të bëhet riparimi i dëmeve të shkaktuara nga tërmeti. Ndërsa për report të vënë nga Ministria e Kulturës, sqarojnë se deri në akt ekspertizën e Institutit të Ndërtimit, Muzeu Historik do të qëndrojë mbyllur për vizitorët dhe për administratën. Muzeu Historik Kombëtar është inauguruar në vitin 1981. Në pavionet e tij ekspozohen rreth 5000 objekte, nga mijëvjeçari i 4 para Krishtit deri në gjysmën e 2 të shekullit 20.